është Armand Bajramin që na pret në një tjetër lidhje pasi gjykata administrative e apelit shqyrtoi sot padinë Sinan Tafajt kundër këshillit të emërimeve në drejtësi pasi e skualifikoi nga gara për gjykatën kushtetuese. Gjykata e rrëzoi këtë ankesë, por detajet na jep Armandi në këtë momente. Armand, cili ishte argumenti i gjykatës dhe çfarë tha konkretisht? E gjykata apelit administrativ vendosi sot të rrëzoi pretendimin e ngritur nga Sinan Tafaj, një nga kandidatët e skualifikuar nga gara për në gjykatën kushtetuese. Gjykata vendosi se vendimi i Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, organi institucioni i cili bën filtrimin e kandidatëve për në gjykatën kushtetuese, kishte pasur të drejtë kur e kishte skualifikuar atë nga gara. Në fakt deri në këtë moment, jo, nuk kemi një argumentim të gjykatës, pasi edhe vetë zoti Tafaj nuk e zotron një tillë, pra pasi gjykata është shprehur vetëm me dispozitiv, por ai shprehu rezerva sa i përket këtij vendimi, pasi zoti Tafaj pretendon se palishmëria dhe shkelja ka filluar që me vendimin e Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, i cili nuk ka zbardhur argumentimin pra se përse e ka përjashtuar nga gara, ndërkohë që në parashtrimet e tij të mbajtur në seancën e zhvilluar me dyert mbyllur për shkak të situatës Covid këtu pranë gjykatës apelit administrativ, ai ka pretenduar se nuk është e drejtë pra skualifikimi i tij nga gara, se Këshilli i Emërimeve në Drejtësi ka gabuar kur ka gjetur parregullsi sa i përket pasurisë së tij, dhe po ashtu ai ka pretenduar se ishte një individ i cili kërkonte, përveç se ishte një kandidaturë dinjitoze, kërkonte edhe të promovonte vlerat e komunitetit me aftësitë kufizuara, pasi zoti Tafaj është një person i cili vuan nga verbëria. Por për më tepër se ç'tha, ju ftoj të ndjekim fjalën e tij dhënë pas përfundimit të seancës. I kemi argumentat nga gjykata, pasi nuk i ka arsyetuar vendimin, por një gjë është e sigurt që as KD, Këshilli i Emërimeve në Drejtësi, dhe as gjykata e kanë nuk do arrin kur të argumentojnë shkeljen e ligjit, sepse unë si i verbër kam marrë pagesën, ose vazhdo të marrë pagesën në njësinë administrative, dhe vazhdo të jem edhe me rogë apo në biznes privat. Pra, këtë fakt që unë kam të drejtë të punoj duke marrë dhe pagesën, ose s'kam të drejtë punoj të marrë vetëm pagesën, këtë fakt gjykata e quan të paligjshëm. Unë kam ankimuar në Strasburg vendimin e vjesëm të KD-s, është panuar për shqyrtim, dhe i gjithë ky proces do të shtohet të argumentave të ankimit të vjesëm në Strasburg, dhe unë besoj që vendimi i Strasburgut do të shpallë qëndrimin e KD-s, por dhe qëndrimin e parlamentit në këtë ligj që ka bërë për mënyrën e zgjedhjes së gjykatës kushtetuese të palishme. Pra gjithë procesi i zgjedhjes gjykatës kushtetuese do vi një moment që do deklarohet jo me integritet dhe jo në përputhje me konventën e drejtave të njeriut. Armand, për plotësimin e gjykatës kushtetuese ka pasur një sër apelesh që të gjithë magjistratët të aplikojnë, përfshi këtu edhe ambasadoren amerikane Yuri Kim. A mund themi se Tafaj ishte i vetmi kandidati i skualifikuar nga Këshilli i Emërimeve në Drejtësi? Jorion Tafaj nuk ishte i vetmi skualifikuar, janë disa të tjerë në fakt që kalojnë në shifrën e 10 personave të skualifikuar, por zoti Tafaj është një nga 3 persona të cilët e kanë kundërshtuar vendimin e Këshillit të Emërimeve në Drejtësi në rrugë ligjore. Aktualisht pas krahëve të mi në gjykatën e apelit administrativ është duke u zhvilluar seanca gjyqësore sa i përket ankimit të bërë nga një tjetër kandidat i skualifikuar, Eugen Papandile, ndërkohë që personi i tretë i cili ka kundërshtuar vendimin e KD-s për skualifikim nga gara është kandidatja Jacqueline Petro, e cila po ashtu ka kundërshtuar vendimin e KD-s, dhe gjykata apelit administrativ ka vendosur datën 10 nëntor për shqyrtimin e kësaj kërkese. Dua të kujtoj Erion gjithashtu faktin që këta kandidatë garonin për pozicione ndryshme apo për 3 vakanca në gjykatën kushtetuese, për të cilat Këshilli i Emërimeve në Drejtësi është duke filtruar tashmë kandidatët për plotësimin e tyre dhe çka do të realizonin nëse do të emërohen. Pra sopaku 3 anëtarë të rinj do të zhbllokohej veprimtaria e punës në gjykatën kushtetuese, e cila vijon të jetë jo funksionale për shkak të mungesës gjyqtarëve që prej majit të vitit 2018. Pra, gjykata kushtetuese vuan për së paku 3 anëtarë për të filluar procesin e punës. Armand Bajrami, faleminderit për informacionet që na përcon.